Dëshiroj të ndaj me ju eksperiencën time me programin Report të Raj Treshit. Një eksperiencë intensive, fyse në aspekt njerëzor, po dhe sfiduse në aspektin, le të themi, profesional, megjithëse politika për mua nuk është profesion, është mision. Ishte fyse sepse përtej personales, keqardhjes, dhimbjes nga padrejtësia e imponuar e vendosjes në shënjestër, për shkak të fushatës elektorale në Itali dhe të luftës mediatike atje, ndaj homologës sime në krye qeverisë italiane, kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë balt për Shqipërinë. Balt e prodhuar këtu, në Tiranë, për luftën politike, ndaj meje dhe qeverisë sonë, dhe këtë ju e dinit gjithë. Dhe gjitha jo balt e eksportuar nga këtu në Itali dhe ekspozuar në ekranin e shërbimit publik italian, me lloj-lloj emra shqiptarësh e me dyshime të pambështetura në fakte, pa asnjë interes për publikun italian, që as nuk e di, as nuk i intereson kush është X-i e kush është Y-i në Shqipëri, ishte padyshim një balt krejt e pamerituar mbi Shqipërinë dhe mbi shqiptarët. Dgjoni, Shqipëria s'është më ajo që ishte. Kjo shihet kudo, flitet kudo. Mirë po, disa që janë mësuar të na shohin dhe të trajtojnë Shqipërinë si vend botës tretë, nuk na e falin dot suksesin. Shqirimin nga hijet e të kaluarës, kokën e ngritur lart. Prandaj edhe 5 kulla në Tiranë ju duken si 500, nga që asë kanë imagjinuar që Tirana do të bëjë kjo që dhe vetëm sapo ka filluar të duket, se s'kan parë gjë akoma. Dhe vetëm mënyrë që gjejnë, me ndihmën e gojve, mos e themi, të politikanëve pa adhe dhe të papagajve të tyre pa skrupuj, është hidh balt për të na pikturuar pacipërisht si mafioz, trafikant, kriminel, gjitha të zezat. Po për mua cënimi me gjysën vërteta i Shqipërisë në gjuhë të huaj, nga cili do qoftë, dhe sidomos nga vendet fqinje, ku jeton dhe pjesa më e madhe shqiptarëve të Evropës, është një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pik. Kush e bën, duhet ta mësoj se koha ku shteti shqiptar, qeveria, kryeministri i Shqipërisë, rrinë si skufa, që bënin të fortin këtu me doptit dhe të menderosurin para të huajve, ka vdekur. U habitën gazetarët e Reportit dhe thanë që unë jo nuk i ka asnjë pyetje, po e kërkova vetë, publikisht, ballafaqimin me ta. Thanë që këtë politikanët e tyre nuk e bëjnë dhe e quajtën madje kurajo të madhe, po në fakt e imja s'është kurajo, është krenari për Shqipërinë dhe për emrin shqiptar. Shqiptarët e Italisë, Greqisë dhe kudo tjetër nuk kanë për të qenë kurrë vetëm sa të jem unë këtu përballë asnjë cënimi të emrit shqiptar. Kanë vuajtur boll për ta ngritur kokën dhe as ata, as Shqipëria nuk e ulin më kokën. Tani ne dimë më mirë se kushdo. Plagët, problemet, të metat e dobësit që kemi dhe që i luftojmë për ditë. Po kush hedh balë në Shqipërinë dhe në shtetin shqiptar? Duke na treguar dhe me gishtë, siç bënin dikur që sulinin kusur shqiptarëve, duhet edhe ta marrë kurdoherë përgjigjen tonë. Me punë patjetër, po edhe me fjalë sa herë që është nevoja. Me vepra dhe me krenari sa herë që ne flasim për Shqipërinë. Ata thanë që nuk e kishin me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar, po ama dëmin ja bën Shqipërisë dhe shqiptarëve. Në sytë e të gjithë audiencës tyre italiane. Dhe nëse nuk ishin nisur me këtë mendim, këtë bën. Po me kë e kishin ata në fakt? Ata e kishin me qeverinë e tyre. Dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj i fusin vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me llum nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrëveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është jo vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Bashkëpunim me një grup shqiptarësh që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë dhe, s'kan fe, s'kan din, s'kan iman,
që jo nuk e bindin dot popullin këtu me gjithë shajin dhe shpifin ditë natë për vite shtëra, po vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytë e tij, Rai 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një gjasme gazetarie investigative. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u morë edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër meje dhe qeverisë son, qysh se s'mbahet mende, ku diun kush tjetër, ndërkohë që u trajtuan si personazhe negativ të shfaqjes deri te personalitetet politike dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt, akuza, dyshime, pa asnjë lloj fakti. Por në shfund, shfaqja që dukej si një çorb TikTok-u, qep, shqep dhe bashko fjalë dhe imazhe sipas skenarit, nuk tha asgjë tjetër, përveç jashtëzierjeve të ujrave të zezat politikës non grata dhe të kanaleve mediatike këtu në Shqipëri që i shërbejnë asaj dhumë politike. Asgjë të pakontestueshme logjikisht nuk ishte aty dhe lëre pastaj të vlefshme juridikisht nga ky pseudo investigim italo-shqiptar, po u mbar smali për të pjellë gjimi. Me justifikimin në fund se prova s'ka, po ka akuza. Akuza nga kush? Mbi çfarë baze faktike, mbështetur mbi cilat vërtetat provuara. Një shfaqje televizive si një variant demokratik i atyre hetimeve famqia të sigurisë së shtetit. Ky tha, ai tha, ata thonë, takove atë, ai u takua me atë, ky takoi këtë, ti takove ata, thuhet se këtu bëhet kjo, thonë se në Shqipëri ndodhin këto, janë arrestuar, po jo s'janë arrestuar, po janë të lidhur, jo s'janë të lidhur, po të thanë dy kriminel që njohin atë se pastaj ka dhe akuza për vllajën e atij, ata atje pastrojnë paratë e atyre andej, bla bla bla. Por tek e fundit paktën, ana italiane, dhe këtë duhet ja njohim, e këtij bashkëprodhimi të neveritshëm e pohoi me gojën e vet se nuk janë ata që mendojnë se Shqipëria është një narkoshtet. Nuk janë ata drejt për drejt që akuzojnë, po janë të tjerë. Janë këtu, në mesin tonë. Nëse ata thjesht mblodhën dhe gatuan për një çorp prodhime bio politike shqiptare. Tani un nuk kam asgjë më shumë me panë italiane, me gazetarin italian jo, erdhi, më mori intervistë, shërbeu, iku. U a thash në mes të Italisë që ditën e parë se çfarë ishte ai pseudo investigimi i tyre, nuk lash hapësirë dhe shteg në mendjet e vendit mik pa ja përplasur syve të vërtetat. Dhe siç e pat, jo vetëm nuk e shmanga ballafaqimit, po e postova në këtë faqe të pacensuruar. Se po të kisha gjëra për të shmangur, apo pyetje për të sikletosur, unë nuk rria në këmbë për të dhëgjur Shqipërinë, po ikje, ulesha mbisht, atje tek baqja e shtëpisë në Katund. Unë e kam me gjithë shqiptarët e zakonshëm dhe e kam të thjesht fare. Mos i falni më, braktisini për gjithnjë në vetmin e ujrave të zezat politikës të tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh, duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt të gjykimit popullor. Përsa pakica që ende nuk i ka braktisur, është në drejtën e Zotit mos bashkohet me shumicën nëse nuk do, por jo të vejë më pas tyre, sepse ata nuk i duhen as dreqit, jo më Shqipërisë, e lërë pastaj shqiptarëve. Ata janë mishërimi i shpirtit skeqës që po del nga jeta e Shqipërisë, duke u qierë në përpëritjet e fundit. Ky vend ka krypun me ta. Ka krypun me atë shpirt keq që e persekuton qysh prej vitit 1912. Shqipërinë nuk e ndal më asgjë dhe nuk ja përcakton më të ardhmen askush, përveç nesh, shqiptarëve këtu. Kokën lart dhe vetëm përpara.